Na e dim se kush je ti. Unë gjithmonë nuk do dorëzohem te ti. Ti mundesh me bo atë që do ti. Ta pranojnë, s'ta pranojnë tjerët, është punë tjetër. Aq, a? A kam në rregull? Unë marova punë. Sot do jem shumë i gëzuar deri në darkë, pastaj mbase ndërrohet pllaka. Po kjo e din, ej. Po, vetëm se gjuha e trupit. Po strukturat. Flet, nuk e di. O Frate. Je person që e tregon direkte. Ja kam thënë unë para teje tash mirë se do konkurroj me ty kush ja ka thënë. Unë ja kam thënë. Nuk ka rëndësi kush e thotë. Ka rëndësi kush e tana, strukturën, brandin, reklamën tana. Dëgjo, të themi gjë. Se unë jam shitës i mirë. Ore, nuk thash që kam thënë unë. Kujdes. Më fal. Por nuk ka rëndësi kush e thotë, ka rëndësi kush e kupton. E kupton. Ah. Unë e kam kuptu. Kush jam unë? Ushtari im kamikaz. Që, e pse gëzohesh kur ta bën ky ty qefin? Ky në këtë moment po ta bën qefin. Këtë moment e pat një shiring të vogël që të humor. Edhe vi ta. O Brika, do bëjmë humor. Ha? Do bëjmë humor. Po ti kënaqesh kur ta thotë. Shiringa nuk bën. Pse kënaqesh kur ta thotë? Çfarë lidhje ka? Po mi ma humor është tash. S'është humor, thuj, Rogert, mos ma bëj qefin, thuj. Po jo. Se si ja thu? Jo, Ai po ta bën qefin. Për çfarë? Që po thot jam ushtar jot kamikaz, ai po po ta bën qefin. Po nuk e thot ai. Po mirë, ja thu ti, ta pranon ai, po, ta thot ai. Kush jam unë? Ushtari im kamikaz. Ai kënaqet. Çfarë të bëj unë? Po ti pse Ti po kënaqesh me këtë? kënaqesh. Jo. Ti po Po ti pse kënaqesh, jo E ti po. për çfarë kënaqesh? Qa? Ti pse kënaqesh O, kur i Brike. them? Jo, unë nuk po kënaqem, unë pi them këtij mos u kënaq, se Bukur, unë s'kam çfarë mu bukur. kënaq, s'kam punë nga S'ka jeni ju punë me ty, o, ushtarja, vlla, se kam me mua, komandante. mano. Po ti që je Po, pranë as ndëre. mënera, vlla, Që nuk ken Po i ka se ke vetë tjetër. E, unë nuk kënaqem aty ma O, bë zotri. qefin. S'ki O, nevojë ma zotri. bë qefin mu, Perandore. si që ja Ata bën them unë njeri. një Ke mbretërinë e Selinës, Ata mbretërinë e them- Juels, mbretërinë e Edisës, Po. mbretërinë e Tash, Nikolës. ata themi Ti jo. kontrollon. Unë jam, Po unë jam le ta themi mbretërinë gjë, veti, vlla. s'kam nevojë me Ti qenë zotri s'ke mbretëria punë këtu te kjo kërkujt. marrëdhënie. Pse? Por? Pa, s'ke, se ne jemi finalista. Selini. Unë akoma. Ja, Selini. Jo, unë nuk e quaj veten edhe finaliste. Brikena. Ti, di ku e ke luftën me Mateo. Ty e ke ti. Unë me Unë nuk e, Mateo. Pa, pa. unë nuk Me e Mateon quaj, e ke. o Po më bëni miri, kokë kokë dikush. Po se di? unë nuk e quaj veten finaliste, E unë quaj jam unë. fituese. Po quaj unë. A fituese është, po nuk shkon fituese, po supone finaliste tash. Bëj shaka. A pra po, ja, she pra që do bëjmë dhe humor. Se Po çfarë motër, që- e ke rrugën drejt, ai po s'futi Mateo në ka ty e marrë ke puna, vështirë. vlla. Basta, Rogert, basta. Mos